A gumë rezervë po doket vetja jote vlla i ri a. Ha? Tjetër kush po e përdor dhe ti po e merr po e vendos njëri një gumë të kerrit po e lyp tre me e vu, ti po merr femën të përdort. E cila ka me qenë nesër edukatore e fëmijëve të tu. Larg këtyre femnave. Merrni femna të devotshme, merrni femna të cilat kanë pas dert me rujt veten e vet dhe me dorëzu veten e vet vetëm në rrugë të hallallit për babën e ardhshëm të fëmijëve të vet. Se thot, thot Allahu Teala, zinaqari shkon për zinaqarën. Besimtari e merr besimtaren. I moralshmi e merr të moralshmen. Ka lujt bisht. Hec. Hec, hec, hec. Tek atëherë, po unë, vllazën, na s'jemi tu marrë vesh, çfarë meshkuj çoroditëm i kemi, çfarë çurrana i kemi rinin tonë. Dhe një i riu thotë e kom përdor, peshon krah tjetër kuj, ky i dyti si me llorat, ez më të rëbë, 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 rëbë. Tjetër kush e ka përdor. Ata me fara prej largët tu ja bo njëni tjetrit me sene. Sonte po vjen, hajde mas nene. A qaq poshtë e ke ul vetin, vlla? A veç për shkak bukurisë dhe trupit saj po mashtrohesh dhe po bëhesh rezerva?